Nëse u rikthyen në program në ABC-n e mëngjesit, vazhdojmë të qëndrojmë së bashku. Unë besoj që gjatë gjithë sezonit parë dhe sezonit e dytë, se ky është sezoni i dytë i ABC-s së mëngjesit, përfshirë me mua, dua të them, jemi munduar gjatë gjithë kohës të sjellim njerëz të veçantë, histori të veçanta, gjëra të bukura, gjëra pozitive, histori fantastike, kombinime njerëzore të shkëlqyera dhe besoj që treshja që kam sot në studio është një nga këto kombinimet njerëzore fantastike, shumë frymëzuese, shumë e bukur, por mbi të gjitha shumë artistike, sepse kam në studio sot tre motra piktore. Të treja piktore. Mirëmëngjes, mirë se më erdhët. Mirëmëngjes. Tani mirëmëngjes Natasha, Elsa dhe Fatma. Natasha dhe Fatma? Elsa, më fal tani. Sa të orientohem. Ju të dyja jeni binjake. Ndërkohë ti je pak më e madhe. Sa? Apo më vogël? Jam më vogël. Më vogla, sa vite? Gati 4 vite më vogla, po. Po, edhe e ulur në mes dy binjakeve. Gjithmonë ndarja. Kështu ka qenë gjithmonë, do të thotë ke qenë mes dy binjakeve gjithmonë? Ndoshta kështu si pamjet e parë gjithmonë më kanë dashur të më vendosin mes, po nuk mund t'i ndash dy binjake. Kam përshtime se ka qenë e vështirë, po që gjithmonë kështu. Ndoshta mes. Po vazhdoni ta doni. Tani e para njëherë do ta bëjmë bisedën sikur jemi duke pirë kafe, siç i bëjmë gjithmonë, se mua më pëlqen shumë ky lloj komoditeti, dhe që ju shkon edhe shikues, dhe kështu që flisni si doni. Lirshëm. Fatma ka, duke qenë se ka pas si motra më të mëdhaja, ka arritur të ecë si e vogël, një 7-8 muajshë, sepse njëra mashin nga një dorë, njëra nga dora tjetër, edhe ka filluar të ecë shumë. Jo, ke ecur në rregull ti. Ke patur mbrojtje të dy fisht. Ju keni edhe një vëlla mos gabofsh. I cili edhe ai nuk merret me piktura aktualisht, po talent ka. Më përpara ka pas pikturuar goxha dhe sidomos gjatë kohës së gjimnazit, pikturonte në për fletore ose në për libra gjithë profesorët. Po mirë tani mua. Ti shtapësh librat e ti i ke plot portrete. Po më lind pyetja, nga e keni trashëguar këtë genin artistik, domethënë tre motra piktore dhe fotografe, po ndalemi tek piktura, me një vlla i cili është shumë i apasionuar dhe ka shumë dorë për pikturë, mami, babi. Në fakt, edhe mami dhe babi kanë, më thënë, e duan artin, përveç se e duan, por që edhe në rinin në tërë janë marë me pikturë ose me vepra kreative, por që tani nuk angazhohen më me pikturë, por që pra e kanë shpirt. Kanë pra tre bolë, tani tre janë bolë. Shiko, një ndër arsyet pse unë ju kam ftuar ditën e sotme, përveç se siç e thash jeni shumë të veçanta, është edhe fakti që ju keni hapur një ekspozitë gjatë kësaj vjeshte, e cila është mbyllur vetëm para pak ditësh, me 5 mos gabofsha 10 orë është mbyllur, e titulluar Qjell në tok. Unë kam katalogun, ndërkohë që biseda do të ketë pra gjatë kohës edhe pamjen nga ekspozita, një ekspozitë e cila është mbajtur në Shkodër. Pse në Shkodër, se ju vetë jeni nga Belçi? Apo jo? Po. Në fakt, Shkodra është vendi ideal ku mund, ju vetëm mund të bashkoj njerëz që duan artin, por që edhe natyra e Shkodrës është shumë ndryshe nga Tirana, shumë ndryshe ndoshta edhe nga disa qytete tjera, kështu që është vend perfekt që të mlidhja ju vetëm miqtë tanë, domethënë, po dhe ardhashës të ndryshëm, kështu që përveç Belçit, Shkodra është vend. Jo, pse ju pyet, sepse zakonisht përgjithsisht mundohen artistët që jetojnë në për rrethet e tjera të vinë në Tiranë, sepse këtu ka një fluks më të madh njerëzish edhe ardhash, siç pse jo, të cilët ndikojnë pra që të vinë të shohin ekspozitën dhe prandaj automatikisht mendohet që Tirana do të ishte zgjidhja e parë, jo Shkodra, pavarësisht që Shkodra është një dashuri më vetë, dashni më vetë është. Pse jo në Tiranë apo kryesisht edhe në ekspozitë kanë qenë përveç të Shqipërisë, kanë qenë dhe shqiptar nga Kosova, shqiptar nga Maqedonia, dhe sigur i ka bërë bashkë Shkodra. Edhe ka kriju një lloj atmosfere, vërtet që edhe pikturat tona nuk është se janë ndodhur vetëm në Shqipëri, kanë qenë nga jashtë trevave, domethënë treva shqiptare. Kemi pas piktura plot edhe në Kumanov, edhe në Kosovë, në Preshev, gjitha vëndet ku flitet Shqip. Tani, ju jeni tre motra, të treja jeni piktore. Quheni tri vetë, apo jo? Tri vetë, po. Tri vetë, e keni të shkruajtur këtu, tri vetë, që praktikisht është tre vetë, apo jo? Po. Si pikturoni ju? Sepse tani mua më lind pyetja. Ju pikturoni një piktur, jep njëra një dorë, tjetra një dorë, tjetra një dorë, pra një piktur e boni të treja bashkë, apo të treja keni pikturat tuaja të veçanta?
si funksiononi? Kush të doj? Ska nëse, pa. Në përgjësi, dikur, para disa vitësh, aplikonim shumë të pjesën që edhe një piktur ndërhyshim të treja. Ne arrishim të kuptoshim diferencat, njerëzit e tjerë nuk arrin do t'i kuptonin. Me vërte? Pa. Nuk e dalonin njerëzit, do më dhënë keni njëtin stil të treja? Nuk kemi të njëtin stil, përgjithësi për dikush që ka syrin shumë patë të pas tërvitur, e ka shumë vështirë me e kuptu diferenca. Nërko, këto vitit e fundit mësë shumë ti si cila të pjesa e vetë, të lajo e vetë, fleta e vetë. Mirë, kopjoni nga njëra tjetra, nuk bëni kështu këtë duke pikturuar dhe që po bëndi tjetra. Ndohë kjo? Kryesisht, do më thënë, jemi vetëm, do më thënë, unë për flasë për vetën time, kryesisht jam, motrat jam personat e vetëm që nuk i kam bezdin edhe nëse më shohin duke pikturuar, se personat e tjerë në male që ndihem pak si kletë, nuk orse ndihem shumë e lirshme, se dhe piktura do apsirin e vetë, do dhe lirshmërin e vetë, por që jo, në më thëmë shumë, në ka shërbërë që jemi bashkë që e kritikojmë njëra tjetërën, ose themi kë kemi pikë të fortë, kë kemi pikë të dobet, kështu që kë në ka bërë që të rritimi më shumë, kështu që... Po mi ma, nuk i thonë për shumë njëra tjetërës, që ka ato hundën, jo, se s'bëni hundë, se jeni me natyren, ato lullën, si kurse ke nëzirë mirë, regulloj i qikë, nuk bëni nga këto me njëra tjetër? Ojo, fusë në shërë, unë ju të treja, besotë të ka. Po, në pakë dua. Pakë, normal, mohë të ratë, si që thonë. Më thënë, si që thabë Natasha, arti është diçka shumë subjektive, a ishe mundojme shumë është me... Diçka për shumë që është vërtet e mirë me nëzit sa më shumë aty dhe me vidën të. Po, më falë. Ndodhë për shumë me ishe një rast para disa ditë, shfa me ishe duke bërë një piktur, edhe u më Natashën, u më apëlqiu shumë, edhe me ndova si kishe përfunduar. Vetëm ku vim dhe ku shikojmë pak më vonë, fa ma kishe vazhduar piktur, dhe fa ma ishe shumë e bukur. Se e prishe, e? Po? Do shdoj diqka? Thënë, ku ma thej, a kopioni nga njëra tjetëra, dhe është, po mendoj, është shumë e pamundur. Më thënë, gjdo piktur, pavarësisht se ne kemi një pamje, edhe sigur të kemi të njëjtin pamje, ne e sigur që të përdorim gjyrat e ndryshme. Më thënë, është përjetimi i momentit që si e shfaqim në një piktur. Dhe është, mësosht, mund të marim një teknik të vogël, sigurisht që ne jemi rritë bashkë dhe jemi mësuar me njëra tjetër, nuk kemi ndjekur kurse, lice, apo pjesë të tjera, po që vërtet jemi rritë me njëra tjetër, në edhe duke kritikuar për shumë gjëra, po që e kemi lënë vërtet vetën që eksperimentojmë atje ku duam, po nuk është se ndërhym shumë apo të kompjen fikset si tjetra. Për ty, kush pikturon më mirë nga binjaket? Unë. Ti të i vendosësht në shërë pa tjetë. Nuk besoj se ka një loj konkurence kush është më mirë, pse është më mirë, kush... Besoj se ndonjë njëherë ne varemi shumë nga momentet dhe se si përjetoj momentet. Mund tjetë dikush, për shëmbull, edhe këtu vetën të treja, duke thënë që mund tjetë një moment që unë mund të jam më shumë, ose mund të kemë përjetu më shumë, ose jam shprejhur më shumë, ose një të gjë dhe me motra. Nuk është se e barazojmë këtë gjë në përgjithshmëri. Se për qaka, asë. Jo, oke, për vërësaj. Se për qaka, kam shumë të shqive të më tju nga të smoj nga pak, po. Po që në fakt dhe më thënë, ndoshta kemi disa pika ku njëra është me forcë tjetra. Oke, dhe plesoni njëra tjetra? Më thëmë, po, në tërsi po. Për shumë, Elsa shumë mirë në watercolor, duke përdorë bojrat e ujit, Fatma është me bojra vaj. Më thëmë, kemi një kombinim kështu që kemi disa pikat forta, që bashkë në ndoshta nëzirim këtë gjën që plëtsojmë në të gjithë. Të gjithë panoramën, praktikisht. Si pikturoni ju? Kush studio juaj? Jeni në prënda, ju jeni tek natyra, praktikisht, si mos tjeshtë, jeni nga Belqi, si mos tjeshtë për natyra, është e pa mundur. Realisht ju dilni në natyrë dhe pikturoni, apo fotografoni base me mundjen tuaj natyren dhe pikturoni pastaj në studio, si funksiononi? Mësë shumë të studio janë është pa mure. Okej. Ndotë që edhe në në përgjësi edhe në pjesë urban, në pikturojë mullim një cep qytetit, po mësë shumë të nga ke natyre, edhe normali mësë shumë të në Belësh edhe në Përmale. Është tjetër ndjesi, pikturosh direkt natyre, të jarin të kapërsh më shumë, arin të përfshiesh një gjëndje që thjesht është një forme, ti ndalon kohën, thjesht ti piktura dhe kjo pame që transformohet në një loj forme tjetër kjo piktura jote. A ju bën njërës më të qetë, njërës më në pache,
kjo metodë? Thjesht na bën njerëz. Në fakt, për shumë, përdor pikturën edhe si formë meditimi, dhe më thënë, kur jam duke pikturën me penelin në dorë, koha ime ka ndaluar aty, ndërkohë që prapë është të zhvullu akoma më shumë shpejt, dhe më thënë, janë dy dimensione që më thënë të mbushin si person, po dhe gjithësi të qetësojnë, dhe më thënë, kështu që... Ju, okej, ju funksiononi me porosim, që do të thotë, individ të ndryshëm duan piktura nga ju dhe i porosisin piktura, si është kjo? Beso që po, mund të porosisin, por marrin piktura të cilat ju i keni të përfunduar atashmë, e marrin ashtu si që keni përfunduar, apo bëjnë edhe preferencat të ndryshme? Pra, ju kërkojnë, duan një panoram ku dion të një zonë, të një mali, nuk e gjithë? Faktikisht në ka ndodhur, në kërkojnë të... për shumë x qytete ose x... Po gjithësi ne e sjelim në formën tonë normalisht. Edhe mësë shumë ti kohët e fundit njërzit në marrin për pikturat që ne tashme kemi bërë. Okej, kjo është një arritje madhe, po? Nga pikturat që mund kemi pasë më porosi, ka që në Muzeu i Tiranës, që është përqitur në mënyrën tonë. Në mënyrën tuaj? Është struktura që ka Muzeu Lartek i Tiranës. Okej. Muzeiku. Ju përveç kësaj keni një pasion, se ju nuk ndani vetëm një pasion, pra nuk ndani vetëm pasionin për pikturën. Ju keni një pasion shumë të madhe dhe për pjesën e fotografisë. Apo jo, të treja. Të dhja e do në shumë fotografi, në? Po, fotografia në një farë forme në plëtson këtë piktura, këtë pjesa e kohës, sepse fotografin mund të bësh edhe kur kemë pa kohë, kurse piktura... Ka të kohën e vetë. Ka të kohën e vetë. Në më thënë, fotografia është një loj ti kompozimi, ti merë elementu ndryshëm dhe ambini që në rathonë. Ndërko, gjithësi, paken për mua, piktura është tjetër gjë, sepse ti arin të kryo gjithë gjë nga e para. Në krasi me fotografinë, që gjithësi është një lojë kryim të arije, po pra piktura është me fort të këndjësia ishë me lëmë mua personalisht. Dhe duke qënë se ne duam fort të treja natyren, dhe levizim shumë në përvëndët ndryshme të Shqipërisë, dhe më thënë edhe trevave tjera ku të shqiptare, dhe kjo në jetë mundësi që gjemë dhe pesajë që shumë rralë mund të shikosh në për televizor ose në për online, kështu që në më thënë gjithmonë në rimbushemi duke eksperuar, duke bërë hikes, nga që në merimi dhe me hike, me bicikleta, në më thënë levizim. Të treja? Kështu që... Prapo? Po, pasionet tona. Okej, pasionet tuaja janë të gjithat përbashta. Ju kanë të ndo njëherë të keni shkuar në një pejsaj gjatë eksplorimeve tuaja, që praktikisht pra gjatë hiking apo qiklizmit e tjere tjere, të keni shkuar në një pejsaj në Shqipëri dhe të thoni, wow, kjo është një mrekulli. Absolutisht. Gjithmonë? Në më thënë, nëse jemi në majat më të larta të Alpeve, në më thënë, nuk e ditë nëse ka pamje më të bukur për muat të pakten, në më thënë, është diçka që më ndonë, wow, në më thënë, si është kryuar gjithë kjo mrekulli, në më thënë, edhe në Shqipëria ka pa fund pejsajët bukra, edhe gjithmonë përfitojmë nga fundjava që i kemi pak më të lira, që të shkëputim nga urbanizmi i Tiranës, nga palatet që ndërtojnë në vene pa vend, kështu që është betonjeret e tjere. Por që pa fund, edhe vetë Tirana ka pa fund fshatrat bukra, e vërtet, po edhe Shqipëria. Më thoni zonën, në bas të eksplorimeve tuaja, zonën më të bukur shqiptare, si pas këmë vështërimi tuaj. The më të bukur shqiptare, që t'jem korekt me shikuesit, vizualisht për ta pikturuar. Përveç Belqisë, një sekundë. Një sekundë ta heqështë, kjo nuk diskutohet. Ato do thonit, se është Vendlindja, është vëndi e tjere tjere. Tjetër. Edhe unë do them, përveç Belqisë, vërtet që për në është një vënd shumë një veçantë. Së fundmi, që mua më kalë shumë bresa, janë bjeshkët e Istogut, që janë në Pej. Ato janë të ca pamje, që janë spektakl, duke sigur janë surreale, edhe ja vlenë shumë, dhe më thënë, me i vizitu. Jetoni me artë ju, apo boni punë të tjera? Ne, po, jetoj me artë, sepse ne... piktura, fotografia, na japin jetë. Por? Por, normalisht... Jo, jo, jetoni, një sekund, ju japin jetë, po, a ju japin bukë? Por, në gjithësi jemi në një lefushë për sëri le themi kryim të arije që është dizajnjë, se full time merën me dizajnjë. Merën me dizajnjë. Edhe këtë e bëjmë me shumë shefë, sepse gjithësi edhe aty jemi gjithë kohës duke kryuar. Këthejemi pak të kë ekspozita, që jelë në tokë, sa kohë u është dashur për ta bërë këtë ekspozitë? Pra, prej sa kohë është punoni, apo që gjithmonë, që kur keni kapur penelin? Në fakt, si kurse është ekspozita jonë e parë personale, kishim shumë vështri për të zjedhë punën, nga që kishim shumë punë... Sa piktura ishin atë? Ishin diku tek 25 piktura.
por që prapë kishim shumë vështirë, se kishim akoma shumë piktura të tjera. Falenderojm dhe Mirjana Meçat, nga që na ka ndihmuar me kurimin dhe me përzierjen e pikturave, dhe mendoj se prapë kemi sjellur një pjesë të pikturave që na përfaqësojnë shumë mirë. Kështu që besoj se edhe nga komentet e njerëzve i ka pëlqyer dhe kjo për ne është kënaqësi, domethënë. Po jemi përshtatur qellën e tokë, jemi përshtatur pak një lloj tematike, se ne mund të kemi edhe piktura të ndryshme, që mund të jenë edhe si thosh, besoj se më pak, po që mund të jenë edhe brenda me njerëz ose diçka. E kuptoj, po. Qellën e tokë kanë qenë pikturat nga udhëtimeve që kemi pasur, dhe sidomos shumica ka qenë të udhëtimeve të fundit që kemi pasur, që janë pikturuar direkt në atë momente ose gjatë udhëtimeve tonë. Domethënë, çdo pikturë që ka qenë vërtet për jetim që ne kemi pasur nga udhëtimet tona. Edhe shumica ka qenë e tillë. Okej. Okay. Ju jeni tre motra. Për çfarë zgjeni më shumë? Zgjemi dhe në shumë. Jemi tre motra kokëforte. Realisht, për çfarë zgjeni më shumë njëra tjetrën? Mos ma prek penelin tim. Jo. Jo. Në fakt s'po e mbaj mend, më thonë atë që zimi për gjëra që pa vlerë. Rrado mos kom s'po vi, s'po di ndonjë arsye. E rëndësishme është në lidhje me pikturën ose me pasionet me fotografinë nuk parazihemi. Kështu që besoj se jemi vërtet jemi jo të qetë, po vërtet sikur pikturat, vërtet sikur na mban në këmbë në tokë me kuptimin që vërtet na bën që të rritemi shumë edhe ndonjëherë ti harrosh çdo gjë të mundshëm që mund të ketë bota. Edhe vërtet është ta fut në atë mendimin ose përjetimin e momentit. Kështu që nuk është se do kemi një ekspozitë tjetër nga ju? Patjetër. Patjetër, se më thënë, ne kemi shumë vite që merrem pikturat rreth të di, që të vogla ndosha, po që më shumë seriozisht një 10-15 vite të fundit, edhe kemi shumë, akoma shumë pikturat të pa ekspozuar, ashtë i kemi në studion tonë, po do i ketë surprizat të tjera. Do ketë surprizat të tjera? Kishë një hapi, edhe që hapi mbarë, kështu që... Okej, okay. Shiko, unë jam shumë i lumtur që ju njoha, realisht, po shumë qefi që ishte sot në program, që ju njoha si njerëz, fillimisht, pastaj si artiste, dhe ju komplimentoj për punën që bënë, jeni kombinim shumë mirë, nuk të ndodhë shpesh të shosh tre motra të cilat kanë të njëtin pasion, ndajnë të njëtin, gjithë shka ndani ju? Që kemi këtu? Gjithë shka jo. Motra të zinë shumë përveshjet, për shambull. Edhe në. Edhe në prandaj më në bashkë. Okej. Okay. Kështu që vërtet kënaqësi që ju kisha në program dhe ju uroj arsyeshëm shumë suksese. Mbyllim këtu këtë pjesë programit me tre motrat piktore, me Natashën, Elsën dhe Fatma Paja, apo jo? Me mbjemrin, si afrë më të mbjemri fare. Po s'ka rëndësi kjo. E rëndësish për është që jeni tri vetë dhe janë tre artiste shumë të mira. Realisht shumë të mira. Falim dhe që ishtë. Falim dhe juve. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.